Tani në pjesën e dytë jam kthyer në studio dhe kam kënaqësinë që pas atyre bisedave që kemi bërë në Skype nga Belgjika, nga Brukseli, sot ta kemi në studio mikun tim, poetin dhe përkthyesin Skënder Sheriti. Skënder, mirë se erdhe në ADN. Mirëmbrëma e lirë. Unë, siç e din dhe teleshikuesit, më duket katër kemi realizuar, po, katër pjesë kemi realizuar. Po. Ju kanë ftuar juve për të promovuar ose për të treguar edhe teleshikuesve të ADN-s librin Welcome to Paris, që është ky këtu, të cilin unë e kam çmuar veçanërisht sepse është një manual teorik. Ka nisur si ditar, në fakt, janë shënimet tuaja nga jeta juaj në Paris në vitin 1970, në mos gaboj, njohja me personalitetet më të shquara të kulturës dhe të elitës artistike, kulturore, filozofike, franceze, për shkak se ju kini qenë në familje në Pierre Segersit, do më thënë si fëmija ose si djali shpirtërori ti, për një fatë që unë duha ta përsërisë edhe njëherë këtu, ishte ai që lexoi poezitë tuaja, edhe kur ju e takuat pastaj ai mbeti i si thua, mbeti i fascinuar, po. I di atë fjalë do të thoshë, mbeti i mrekulluar nga njohja me ty dhe ju propozoi që të qëndroni në Paris, edhe ju pastaj në gjatë qëndrimit aty patët rastin që të shikoni, të jeni në kontakt dhe të bëni një universitet të cilin do ta kishte zili cili do nga ne. Absolutis. Dhe pikërisht këtë përvojë ju e tregoni këtu në këtë libër, por nuk është vetëm kjo. Nuk janë vetëm njohjet që ju keni pasur me këta personalitete më të mëdhenjtë e kulturës europiane të shekullit të 20, por është edhe analiza teorike që ju bëni ju teorive të tyre. Për shembull, kur flisni për Derrida, e shpjegoni dekonstruktivizmin, po ashtu siç e shpjegon një profesor i semiologjisë. Mirë, pas kësaj hyrje të gjatë që bëra për ju i dashur Skënder, unë përfitoj nga rasti që ju kam në Tiranë, sot dua ta vazhdoj rrëfimin me ju, me Claude Lévi-Strauss. Po, një monument, po. Atëherë, le ta fillojmë, sepse tashti është interesante, ja kjo është firma e Claude Lévi-Straussit, interesante tashti është fjala, ose është ajo që do të tregoni ju. Do këtë si vizatim, po. Pa mamë si vizatim. Dhe pyetja e parë, do më thënë është pamja 3, dhe pyetja e parë, si u njohët me Claude Lévi-Strauss? Nuk ka marrë dhe një pamje këshu me, do më thënë, këtë pjesën e syzeve. Ba. Si u njohët me Claude Lévi-Strauss? Po më propozoj Pierre Segers, si më shku me taku, edhe më tha, lezoj minimum 3 libra dhe në pënë, se shku e taku, e atë mu më lindi një ide, e i thash, po ku banon në kytha, banon në rrugën e kështenjve, avnjë dhe maronjë, i thash, po na jemi abonuën në kështenjë, nga zona e tropojës, po malet ato kështenjët, edhe na i shqitëshim në Gjakov, shkonin atje me i shqitë në përpazaret e Gjakov, se i thash, ata ble një kile kështenjë, e ti thomë ka në ardhë pe Albani, e ja qova i kile kështenjë, i kisha lezu do vepra, edhe më tha, këto nuk ka në ardhë pe Albani, e ke ble këtu, e kjo ka qenë kontakti i parë me këtë njeri. Më falë, për ju ndërpresit një minutë, sa për ta ditur, ne do ta tregojmë edhe gjatë bisedës me Skënderin, po Claude Lévi-Strauss është një nga intelektualet, një nga antropologët dhe etnologët më të mëdhenjtë të gjitha kohërave. Absolutisht. Ai është themeluesi gjithashtu edhe i strukturalizmit antropologjik, por strukturalizmi pasaj që u shtri në të gjitha fushat e jetës. Pra është nga personalitetet më të mëdha të kulturës të shekullit të 20, rojti gjithashtu edhe gjatë, gati 101 vjet. Po, mund të vazhdojmë. Ka linë Bruxelles, në quditrisht. E ka vdekën Paris, po. Edhe ka qenë i një familje ebreje alzasiane. Do flasim për këtë më vonë, po të regojnë se duhet i marrë marrë. Pra, njohja ju e me ta. E do me thonë, i shkova si mas takimit, si margulloj Pierre Segers në Parisin 16, a i bulvardi i kështenjve, edhe me hapi derën, e më tha fillimisht, tha zotë një sherifi, tha e di si e të Pierre Segers, po nga vjenë,
mendoja mos jam një arabofon me emlin Sherif, i thashë, zotin Shtros, nuk kom lidhje me Omar Sharifin, e duhe shumë, po nuk kom lidhje me to, unë jam një Sherif i Albanis. Albania, më tha, e di se o kom i vjetër, e gjumë i vjetër, po diçka tjetër nuk di. Mirë. Më tha mu, tha, t'interesoj une për diçka, ke lexue, i tha shpoj, kom lexue Triste Tropik, Tropiket e Trishta, Mendimin e Egër, La Pensée Sauvage, edhe Anatomitologjit, Le Cru et le Cui, e Pjekura dhe pa Pjekura. E Pjekura dhe pa Pjekura. I tha shkëto tri libra i kom lexue, Claude, edhe të admiroj shumë për një arsye themelore, se je pari antropolog, si e kom një une, si e thot, tona kulturat e civilizimet duhet na me i trajtuë e me i analizuë një mënyrë të barabartë, pa ban diferencime, jo jo mi civilizuëm, kom arshiva, kom biblioteka, ti nuk ije, je i traditës gojore, je primitiv, se thujke, a i si thot tjetrit barbar e primitiv, a i e shkakton me këtë fjallë, me këtë thonë, një barbarin psikologikisht, se ja dikton tjetrit. Dhe sjellin pas, edhe reagimin ndaj tij. Edhe reagimin ndaj tij, e thojke, si e kanë popujt Amazonian e popujt gojor në Afrike, në shtetet ku nuk ka arshiva e ku nuk ka tradit shkrimi, është njësoj si një popull, si Anglia, Franca, me i qenë institucione, ata kanë civilizim, na kemi civilizim, ne na duken ata irracional, se konsiderojmë si me shikimin ton, evropian e prandimor, ata mund tjenë një imaginata, një mitë, një racionalitet, një fantazina, po tha o gabim, se tha dhe ata e kanë një mendim racional, tha. Po është racionaliteti i tyne, si au dikton edhe instinkti, po edhe rrethonat ku jetojnë. Rrethonat edhe jeta e tyre. Ajo në strukturalizmi, do me thonë, me marë në globalitet. Një sjellje i përgjigjet edhe një gjendje e caktuar. Mos me analizua fenomenin, vetëm si fenomen, po në globalitetin e ti, kultur, besim, shka shkakton, geografi, ton ajo e kryon strukturën e fenomenit. Dhe ajo që ne shikojmë shfaqja e kësaj strukturë. Dhe ju pastaj përfituat nga rasti me qënë se ishit përbal një antropologu të famshëm, një etnologu të famshëm, ti të regoni diçka nga Shqipëria antike. Se nuk isha alternativë tjetër, sepse... Dhe kemi kaluar të kë pyetja e dytë. Pra, bile ju ushtyt edhe më tek, ishi dëshirë që të asilnit në Shqipëri. Por filluat që ti të regonit ati Shqipërin antike, pra. Si e bët këtë? Dhe kemi kaluar të pamja 4 kanunin. Ja, ky është nopë që i veshur me kostume Shqipëri. Po, sepse i dashur i lirë, i thoj shaveti, po që mund i sjellune një monumenti ansiklopedik si Claude Lévi-Strauss-it. Me hi me folë antropologi, kultur, filozofi, linguistik, ajo shumë e ditën se une, nuk kom shka emsoj, do të me kanë realist me ditë dhe ku është kapaciteti jëtë, i thashë me qenë se nuk e di ka i vetë, a i ma tha pe i fillimi, Albania nuk e njotha, e di se o populli vjetër, gjumë e vjetër, dy elemente pikë, i thash, po atë intereso, zot një shtros, me qenë se ju i kini... Oda e famshme. Ju i kini ledzue, i kini studiu hindjan të Amazonist që nga vitet 35, 35, disa ekspedita i kini ban atje në Amazoni, po kjo bota mund të intereso, më tha, pe provoj, më tha, shpjegoh ma, edhe ja shpjegova herën e parë, i thash, shqiqonë, historia ime vjen nga odat e malsis, nga baba si ka qenë shefi odave në Bruxelles me mergatën e qyqeve, transpozimi i malsis në Bruxelles, kom vizitu gjitha odat e Kosovës në 69-ën, një unik, botush, babajt boks, prush, tonë ato odat kryesore të kullave antike të Kosovës, po,
edhe kulla, edhe kulla Zembejt e Mitsokolit, edhe unë e kom hy në Oda e i kom prit gjithë këta musafirë si kanë ardhë në Oda, ja kom dhe sigaret, mush gotat me raki, një gjuë me vëmendje, edhe po ja shpjegoj Claude Lévi-Strauss-it, po i thomë zotni Lévi-Strauss, Odat e kanë një simbolik, si nështëta ju interesoj juve, i thash sepse kur vje një musafir të një kullë, të një ode, një njeriu, njeri a i zoti i shpis i thot, mirë se të ka pru zotin kullën time, në shtëpin time, e të lumë shin kamt, si ke ardhe une. I thash, janë do formula, i thash, se ka një do me thanje, nuk ka në ardhe kështu kotë, masa ne ko hynë odë, hynë në atë odën si e pamë në fotografi, i thash është simbolika e vendit, me atë ogjaku, musafiri kryesor ullet të ogjaku, se është në zemja aty, në zjarri, e për shemull vjenë muarem baraktari, general prek previzi, ullet aty të ogjaku, e tonë tjertë vinë gradualisht për rrethati, o gjako është e pi qendra, e tjertë i distribuojnë rolet në rreth. I thashon simboli i rrethit, lë serklë rrethit, po edhe sofra në rrethit, i thash. Edhe na ulem barabar në tokë kom kryç, e jonë karika, rreth sofres. Sofra, i thash, kështu simbolikisht, mund tjetë toka, lë globë teresrë, mund tjetë një komet, një aster, hana, dili, silën ato rrethet në kosmos, i thash kjo simbolika rrethit të nështë e fort të botë antike shqiptare, sepse ideja rrethit është një loj barazie në globalitet. Jemi ton bashk rreth diçkave. Rreth diçkaje. Atër i thash ajo simbolike odave, i thash e hap a i kryesori një murabet, një bised. Edhe ajo bised, masane i shtjelohet, zhvillohet, si mas rrallës, se fjalla distribuohet, nuk vjen fjalla, po flaso në shka duhet, tjetëri shka do një kakofoni. Si që ndotë sot, për fatë kesh në këto odat. Si në panelet politike tona. Po distribuohet, po ka i herë dikush nuk ka ide, nuk mund e zhvillon, e blokon. A i thot, zotë një filani, nuk po mund e vazhdoj se s'kom ide, e thot në atë mënyrën e malsis, jo me këtë formull, po një herë e dy herë me thonë s'po di, ata e majnë mem, ata burat e odave, edhe të thonë ty, po zotë një filani, ki e punë shumë ma me rëndësi se me ardhë në oda, e lëshoja vërë në diku i tjetër, e do me thonë në ekskludohesh, e atër e jabon në paralelin në zotni i lirë, mes këty në odave malsore të traditës gojore tonën, shekullore, edhe salonet e Parizit, ku aty janë aristokratë, super të kultivum, ledzum, me një kod etike dhe sjelje. Tjetër, po sistemi, thash, o gati njësoj, thash, se une kom qenë prezent në disa oda salone parizianë, me sociologë, filozofe, autore, muzikanë të akrejtë, e i thash edhe aty e filonjani një muhabet, mini temë, një liber, një film, një ekspozit, e ton tjerë të zhvillojnë atë muhabet të tia, dhe japin një variant, një mendim. Me thonë ti nuk e njo, a lezove librin e fundit Jean Baudrillardit, a pave ekspozitën e fundit Kandinskit, me thonë ti jo, dy herë, nuk të ftojnë ma, je ekskluduar si këtu. E i thash, zotë një shtrosë, o e njënta metodologi, po ju e keni me disa shekuj universitet e lezime, e na e kemi me fjallën gojore, transmitume, brez mas brezi. Atërja shpjegova duhanin, rakin, ato mshelën e duhanit, kutin si qarkullon, zoja shpi si vjene shtronë sofren, tila durët me një kusin i peshkirë, para se me hangrë, i shtronë këto tapite dhe lkurat e kafshve, postaja, ata si flenjë aty në lomë, flenjë të natynë, lomë, të gjithë,
edhe vjen në ai larë këmbë, zoja e shpisë. Kjo larja e këmbë i bëri përshtypje ati, po. Zoja e shpisë e vjetër, eksperimentume, jo nusja e re, ajo vjen në ai larë të gjithëve këmbët para se me pjerë. Si e shpjegon të këtë, Klot? Atere u qudit, tha, se kom dit, tha, si egzisto, tha, kjo ritual i la mjët kamë, se e tonon, tha, qysh e shpjegon, po më thot mua, une nuk isha në shpjegim krejt racional e kisha më shumë poetik e intuitiv, i thash, zot një shtrou, si thash, i kom dy hipoteza, i thash, hipoteza par, është se në ato fshatra të bjeshkve, na nuk kem pas metron, si në Paris e taksia, autobuza, apo kuaj, karoca e kuaj. Dhe na kemi hec me kam, ose me kali, kaj herë, ata si s'kan pas kali, kan hec 5 km në për ata shkambi, me këpuca të dopta, opanga, lastiki, atu, po, atëre janë domtuë për kamt, edhe është një respekt si a bon musafirit si ta nëron kullën e odën. Duke e cun kamt. Po, edhe ti ja qliron për kamt, ja kryon një komfort. Një relax. Edhe është një mënyrë indirekte me i thonë mirë se ke ardhë, me në ruë këtë shpi, këtë odë, një farë mënyrë. Qështë ta thotë a i zotë i shpisë në fillim, bërë me mirë se keni arve, ju lumëshin kamët e mirë se u kapron zotit, edhe ajo zoja e konfirmon për zdyti me lamjën e kamët. Atere më lindi ide, kështu spontane, i thash, po, zotë një shtrojës, i thash, kjo është pika pratike, pragmatike, po pika simbolike, i thash, atë kujtohet si Marie Madlena i ala kamët Krishtit, se tjerë të njëjnë me gurë, kjo e më pronë, e për me falë në ruë, jala kam të në shkretinë atje. A, tha të ko interesantë, zotë një shërifi, tha Marie Madlena, Valbona, Tropoja, Odat, të ko një paralel interesantë. S'kisha kapacitet me shpjegu më mirë. Me shpjegu më tej. Po. Mirë, atëre do të kalujmë të kënjë qështje tjetër, sepse biseda me ju është gjithmonë tërheqëse, por unë duhet të shfrydzojmë kohën që kemi të shfrydzojmë për të trajtuar të gjitha të qështje që unë kam dzirë këtu. Dhe tani, të flasim pak për aventurën e Levi Strosit, në kur ndërtoj, si tu ashtë teorinë e ti, dhe aventurën e ti sidomos në Brazil. Do t'i lutesha regjisë që të vendoste pamjen 5, Klod Vepra, dhe nëm temën ndërtimi antropologjisë moderne dhe fiset e Amazonisë. Ja, ky është... Tashi, si mund të tregojmë, nga do t'ja fillojmë? Ky është personaj kurioza, kur jashe të kalumën biografike, i thojshë veti, kur e kom analizu retrospektivisht, thojshë veti, ky tip kish mujt me përfonu në politikë, funksionar, se ka punu me politikanë këshiltar i këti, ka qenë me De Gaulle në Livizje, ka qenë me partinë socialiste, ka qenë shumë gjana politike e profesor, edhe një moment si duke të ka pa si politika e mërzit, edhe arsimi e mërzit, i duke të gjithmonë njësoj, edhe kom përshtypjen si ajo gruja ti e par Dina Dreyfus, e cila ishte ajo vetë antropologe, etnologe, e lidhune me Brazilin, e ka tërje këton në antropologi e në etnologi, e ka qua kjo në Brazil, gruja par, edhe kjo kër e ka zbulu këtë zanat të antropologjis, në vend se me përfonu këshiltari një politiki apo funksionari lartë të një administrate, shka do të kishtë e mërzit për një kohë rekord. Në Amazoni e ka gjithë vetën me këtë gruën në ti të par. Pra a i transferohet në Brazil dhe... E atë e transferohet në Brazil, e kryon ma të gruën shkollën antropologike braziliane São Paulo, në São Paulo. Studion tonë këto fiset e Amazones, Nambiquara, tonë ato fiset, 3-4 fiset Amazonis atje, fisi Bororo, Tupi, Nambiquara. Edhe, do me thonë, kur i studion ato fiset, mundohet me au kuptuë kontekstin, besimin, qyshmendojnë ata... Organizimin shoqëror të tyre. Organizimin shoqënor, qyshmendojnë ata në lidhje me
natyren ku jetojnë, në lidhje me besimin si kanë, edhe aty fillon ajo teoria antropologjisë strukturale, edhe Massanet e ka një fazë ku shkon në Amerikë, se ikën nga okupimi i Europës nga Gjermania naziste, shkon në Amerikë si shkan shku shumë intelektual, të Europës e Gjermane, Franceze, kan ikën nga fashizmi e nazizmi, edhe aty në Amerikë takon Roman Jakobsonin, takon disa intelektual, edhe meret me sociologi e antropologi në Amerikë, e thelon këtë rrymën strukturaliste me linguistat, mundohet me hynë botën e tyne qysh ju e shihni strukturalizmin, edhe ai Massanet e aplikon por në fushën antropologjike, si e tha e ti i lirë se Lacan e aplikon në fushën psikanalitike. Ky mori edhe mori teorinë strukturaliste të Saussure-it, edhe të Saussure-in dhe Jakobsonit dhe e vendosi në antropologji. Dhe sidomos për të shpjeguar marrëdhëniet prindërore, marrëdhëniet parentale, marrëdhëniet brenda familjes. Po, marrëdhëniet familjare, fisnore. Ai thoshte kështu që ajo teza e tij kryesore. Ai zbuloi për herë të parë që familjen e mban të lidhur parimi incestit. Po. Do me thënë, një familje ka kuptim në qoftë se ajo nuk, do me do të ketë frikë, ruhet nga incesti, pra që nuk duhet martohet brënda. Mbi këtë parim është ndërtuar familja. Po. Dhe gjitha të tjerat pasaj, do me thënë, shoqëria pasaj ndërtohet është si një lloj kështu marrëdhënie, jep edhe merr, ku ajo që shkëmbehet është femra. Po. Por parimi kryesor që organizon këtë është incesti. Incesti, po. E zbulë këtu të këto pisët. 1929, po ajo teza e doktoraturës ti. Po, po. Po, pasaj. Atere, do me thonë, e këj studion, në Francë, emnohet të dekan shefi degës në shkollat më prestigjose të Parizit, Collège de France, Institut des Hautes Études, ton ato shkollat ku kanë qenë elita inteligences franceze, Bourdieu, Foucault, ton këta Lacan e kompani, si kanë dalë për të njëjtë ave shkolla madhore të Parizit. Pa tjetër. Edhe, shkru e libra, po janë libra të specializume, i lirë, për antropologë, etnologë e këtu, po një moment e shkru një bestseller, botënor, ato tropiket e trishta. Letristë tropik. Aty letristë tropik, e aty del pej specializimit etnologi, antropologi, edhe flet pak për veten e ti, qysh kom familja, jeta, qysh kom njës karjeren si profesor gjimnazi, qysh e kom njoft grunë time. Bile, më kujtojt për shkruan në fillim farë uthtimin, kur ikën në anije, në ata anije. Uthtimin në anije, se ajo liber i kam një 40 tema, non kapitu i kryesor, edhe gjysa asaj libre janë gati autobiografi private, si s'kan lidhje me shkencen antropologjike, edhe e shpjegon rukëtimin e ti, ajo është interesant, do me thonë, një farë mënyre, ajo liber jep një rezonancë planetare, edhe njerëzit e shofin e thonë, po kësë jo antropologë, etnologë, madhorë, si ka studiu e fiset, e ka kriju këto lidhjet fisnore, familjare, edhe këto teoritë strukturale. Këtë tip, po folke edhe për vetën, si me kanë një autopsikanalisti vetë vetës, po folke edhe për humanitetin, për artin, për muzikën, se fletë edhe për ato e në librin e ti. E do me thonë, qenë këtë njeri humanist, universal, një farilindje kështu globale, e nuk qenë ka vetëm njeri i universitetit e i antropologjis, po pas ka vizion panoramik mi gjdo disiplin të jetës, shka e kanë pas në realitet gjithë kolos të mdhaj të dijes franceze, se dhe Derrida ka qenë ashtu, Lacan i ashtu, këta tipa janë interesu për gjithë shka, jo vetëm për fushën e tynë, nuk kanë qenë të reduktuar, më fakt. E ajo më ka pëlqyë të këta. Ja kanë botu e gjithë veprën të ajo koleksioni i famshëm La Pléiade, për të pa vdekshmit, se të Pléiada kanë hy vetëm këta si kanë vdekë.
shumë pak ki e gjallë si kanë hyjë të plejada. Ky ka hyjë me veprën komplete të plejada e Galimarit. Do me thonë, e kanë vizituë prezidentat, Mitterrandi, Sarkozy, i kanë shkuë të shpia ku kom qenë une. Une i kom shkuë 10-15 herë, se më thirke, zotë një lirë më thirke për seancë punë, për me a detaju e botën shqiptare, marke shenime, një fletore, e një moment, i pelqej atë shumë, ka herë më thoi ke blema i shishe vëna, di shka këtë vish me do djavë, e një moment, po më thotë mu, tha, shiqo, tha, a je dakord se kom vendosë të marim i budget, e qkojmë të dy me studiu e Shqiprinë e Veriut, në tona fshatrat, me një aparat fotografik, një magnetofon, do fletore, edhe tha, po pytim pleqe plaka e aty, po i thash veti... Në qëfar viti jemi? Po, po. Po i thash veti... Në qëfar viti jemi? Është bët fjallë, jemi në vitin 1900? O, po, do me thonë, po 1976, dhe 80, në ato vite, eh? Po, po. Po, 76, 80, po i thash veti, po a mund shkoj unë në Shqipëri me Claude Lévi-Strauss në regjimin e në Verogjë, duke ditur si baba im ishte me zogin, i Burgosën në Shkodrë, i Porto Palermo, e një moment me keqarve e gati në depresion, psikologjik e moral, i thash, zotë një shtrozë, une nuk mund vinë, e më qyri thamë shka, nuk mund vje, po tha, ti ma keshti këtë ide në kokë, e ti më ke binë dhe ma kesh pjegu tonë këtë Shqipëri si po më intereso mu, e ta shqipë thue jo, keni dramë për mua i lirë, si nuk ja kom falë veti deri sotë. Edhe i thash, po zotë një shtrosë, i thash, a mund vijat, une aty, i thash, me perfonu një gulag sot gjenicinit aty, i thash, të kërkoj falje, zotë një, i thash, po nuk jom aqë eroik si me marë atë risk, i thash, ti nuk riskon gjanë, vetëm riskon me të kryu në Francë, ma shumë nuk riskon, po une riskoj ma shumë, i thash. E nuk mund vi me ty, e është pëndimi maj madhë. Jo, po është edhe një humbje shumë madhë. Është edhe një humbje shumë madhë. Një humbje shumë madhë për kulturën shqiptarë. Për kulturën shqiptarë, se do të kishim një dëshmi të pa përsëriqme. Tashi, unë për ta përmbyllur këtë, kam zgjedhur dy çështje në fund i dashur Skënder. Ju më thatë që ky ka një jetë shumë interesante dhe një familje shumë interesante dhe kemi kaluar regje në pyetjen 4 dhe pamja 6 familja. Cila ishte familja e Claude Lévi-Strauss-it dhe edukimi i tij? A kjo është një... Po shiqo, apeshe qëfar familje tradicionale, rigoroze... Kjo është gruaja e ti... Baba i ti ka qenë portretist, artist, po në ka qenë të shefat e shtetit, të Louis Philippe, Napoleoni III, dhe më thonë ka qenë në borë të shefat e shtetit francez, familja është alzasiane, dhe më thonë gjermaniko-franceze, por dhe ebreje. Atere ajo anë ebreje është një farë vullë, se aje ka pa që ka nëllë në Europë me pogromet, me ebrejt, e sidomos ajo ka qenë për ton plus nazizmi, si vjenë okupo në Europën. Atere pak ebrej, pak gjermanik, pak francez, i linë në Bruxelles, rigoroz, baba i ti, se baba i ti për me festu kur shkon të shkolla e kishte rezultatet shkelqyshme në filore, në gjimnaz, në bakaloreja, në gjimnaz, dhe nëse me i thonë hajde një uthim diko në Italia, në Spanje, ose po tepi do qokolata, po tepi një qek me lek, ja vojke një vizatim japones shekullit 15, një thëmije 3. Në më thonë, ka qenë i gjytun komplet në kulturë, në rigorozitet, në universitet, nuk qeshte e kur, si baba im, se kom pa kur duke qeshur, ka herë me mu e bus qeshte se provokojsha me do provokime poetike e surrealiste, ka qenë tip, mund thush, i një profili gati britanikë, i oborëve angleze, kështu, serios, rigoros, universitar, shpesher më thoi ke mu, di shumë gjana ki e intuicion ekscepcional, po nuk i rigoros, më thoi ke mu, e të mungon disiplina. Vous êtes pas assez sérieux, vous devez être plus rigoureux. Falim dhe, zotë një shtrojë, se pranoj, po,
me gjithë thatë keshke, po kohë keshke u pandoj ke se busë sheshke, i thoi ke vetë, jo, po do të me kontrolu, se ta shimë bani ky me busë sheshe, do të me kontrolu e vetën. Në më thonë, po e di si më ka dashtë, Ilir, se më ka pranua të shpia, disa herë, edhe e di si u kom duke interesant këti tipje, po më qërë ke ka herë si UFO kështu, eh? Dhe i kjo interesant këtë tip, po nuk o si na. Nuk o i formatuëm, nuk o i formatuëm si na, po interesant. Edhe, do me thonë, unë e kom da shumë, ja kom shpjegu disa gjana në lidhje me kangët, me qyteli, me sharki, me polifoni, me kodin e vdekjes, me vajtime, me vajtimet e burrave në Mirdit, të grave në disa zona. E do me thonë, e kanë interesua, dhe thoj ke mua, thoj ke qudi, thoj ke ti si je kështu me surrealista, me bitnike, me pop e me rock, qudi, thoj ke mua, pse ke rujt një memori antike, nuk e kuptoj pse kje këtë shpirt antik shqiptar, brana veti, që e tregone dhe që e rime. Të përzime me tona avantgardat evropiane e amerikane. Kjo amalgam, tha, nuk e kuptoj, tha. I thash e kuptoj as vetë, po su që ditë, thash, po. Po, dhe tani kemi arritur në pyetjen e fundit, po. Që është pyetja që janë pamja shtatë, që janë librat. Si mund të tregojmë shkurtimisht teorinë e tij të strukturalizmit? Po do me thonë, që është me rëndësi për ne, a përshë kjo NRF Plejada, kjo po, koleksion magistral, mm-hmm. Po, kjo do me thonë, në si të thashin fillim, për i këti do të me majtë men një gjanë esenciale, sidomos në shqiptar, me thonë se kjo njeri e ka respektu traditën tonë gojore, antike, zakonore, rituale, tonë që nuk e kemi shkruë na, nuk e kemi arshivuë, nuk e kemi lanë me dokumente, këti i ka interesuë baraz me bibliotekën Oxfordit. Eh? Në shpirtin e ti, kemi shkaktuë interesim maksimal. Edhe une ja kom ditë për nërë atë respekt si në bon ne e kulturave gojore, se i thoi shaveti i lirë, gjysa botë së gojore, kure analizonë. Vjen nga tradita e kulturës së gojore. Po, se tonë Afrika o gojore, një pjesë Azis o gojore, nuk janë tonë popuj që kanë lanë me tonelata arshiva në për institucionë. E tani, me mohuë na e me ekskluduë gjysën e botës, me pretekst që është gojore, rituale, me mite, me legenda, si transmitohen brezmas brezi, edhe me njësë na me thonë, këta nuk janë gjanë, këta janë popuj a historik, jashtë historie e jashtë civilizimit, sepse civilizimi jemi na Franca, Anglia, Gjermonia, Spania, Italia, po këta nuk i përkasin civilizimit, janë popuj të rangu 2, 3, 10, popuj minor, e kë, unë ja di shumë për nërë përjetësisht, si kë njeri i ka thonë botë, ton popu të vlej njësoj, si fisi Amazonian, si Parisi, si Londra, du të me i trajtu me të njëtin respekt, ata janë civilizimi njërzor, edhe Londra o civilizimi njërzor, barabar. Edhe nuk duhet me arna me një vizion kolonialist evropian si imponoj modelin ton në i popujve të pa literaturë, të pa arshive, të pa historie, apeshe të në ato institute prestigjose. Ku ka punuar edhe? Edhe se për në ryshe i kryon rasizm, pëse ka një liber kë si quhet la rase, së më kujtojt të një titu... Po, e ka parasysh. Po, të kujtojt me titu la rase se di shka, po, edhe ratsat, aty e trajton këtë temë. Po, po, aty e trajton këtë temë. Unë e kam atë libër. La Ras ka një kapak blu me po, të kuqe. Po. Mirë, i dashur Skënder, mbritëm në fund, se biseda me ju e cënë shpejt, për shkak edhe të zhdërdjelësis që keni ju dhe të pasionit me cilin rëfeni. Plus kjo doktor honoris causa e një 30 universitet, absolutisht është ndër më... Monument i gjallë, kjo është enciklopedi në vetë.
Dhe edhe në Shqipëri për fat të keq nuk është njohur. Nuk na erdhi ne i burri, edhe nuk është njohur ai sa duhet, po. Nuk erdhi te na. Le të shpresojmë. Është edhe një tjetër, një kolegu im, Albert Doja, profesor Albert Doja, që është në Francë, dhe ai ka pasur një rast që e ka takuar një herë Claude Lévi-Strauss-in, dhe ai madje ka çuar një letër, dhe ai vazhdon gjurmët e studimeve të tij antropologjike si pas Claude Lévi-Strauss-in. I dashur Skënderi, ishte shumë kënaqësi që ishe sot. Faleminderit, Ilir, faleminderit.